Ndërkohë që flasim, bankersi nuk e kanë më kanadezët. Ata që e dinin çfarë kishte, ata ja shitën kinezëve. E kanë kinezët, me sa dëgjova. E kanë kinezët. Të cilët bëjnë të njëjtën gjë, të njëjtat kontrata janë. Të njëjta terma janë aty, po e rëndësishme është tani se kjo kontratë plotëson rreth 20 ose 25 vjet. Dhe termat e kontratave janë ose 20, nuk e di mirë këtë, është 20 apo 25. Po kur të plotësohet termi 20 apo 25, ata kanë të drejtë ta shtyjnë. Të marrin një term tjetër. Me ato, por para shqiptare duhet të humbuli e të filloj të negocioj. Kur është koha për të rishikuar kontratën me bankers? Pas 20 ose 25 vjet, vjetësh nga data effective date, që dhe. Data e fillimit kontratës. E pra, prandaj nuk e dija kur ka qenë data e fillimit. Nuk e di mirë kur është kjo në fakt. Po duhet i takoj, po që se është 25 vjet, duhet i takoj rreth vitit 2027. 2027, ok. Nuk e di mirë. Ne, nga bankersi, kemi pasur fitim në gjithë të vite? Unë di që sigur s'ka pas fitim. Asnjë fitim. Më thënë, kam paguar ujnë dhe drita që argjuan, po fëqëra jo. Kam paguar ja, parfitroj që unë paguaj ujnë dhe drita të ku jam, në këtë godinën me qëra që jam, dhe të them qëra se jam se s'kam fitim, unë s'kam vërtet. Po a i do më nëzjeri me njerë. Do thotë është problemi ytë. Më nëzjeri ashtë nesër. Po t'ja them tani që unë s'ta paguaj do të qëra, se jam gusht. Nësa ne imbajmë. Imbajmë se dikush tjetër me legët, se s'ka mundësi. Në që se e keme kontratë që s'paguajnë që rartë. Jo, e kam në kontratë që duhet paguaj, po kam që ngushtë të ka. Qëtë meri, si mu ta vjedhin shtetin ka shumë? Dhe as kush ma mërgjejsi? Ta që mu nuk duhet jem ka që ashpër në këtë... Jo, ju jeni i thjesht i vërtet. I vjedhin e këshu, por duhet të them që ky termi kosto kapitale duhet shikojnë në kujdes të mundesh. Bire se unë mund t'japë një shembull ty që në vitin 1998 kam qenë në Shqipëri. Atëre unë punoja në drejtorinë negociatet al petrolit dhe Premier Oili kërkoj të rinegocion të kontratën dhe bile se termin kosto kapitale sepse ajo... Do më dhënë, të gjitha investimet kapitale si pas kontratës amortizohesh 20% edhe duke qenë se qëmimi natës në atë kora, do më dhënë, bursëra shumë, ata nuk e përbalonin do të investimet atyre, kërkonin që të ambulonin kostën kapitale 25% dhe nga 75% që kishin edhe një limit përmbullim në kostove 75%, të qonin 80%. Edhe neve ju a kemi lëshuar këte, këte e kam negociuar unë këtë terma të eretin, baj men, ka qenë një, me Alpetrojen ka qenë një vlash-lash, ka qenë një vlash-lash, ka një me Alpetrojen në po, dhe pashme te kemi vazhduar dhe kemi rinegociuar terma, do më të shiko, e të shumë nga 20-25%, një që ata të qëndroni këtu, kurse në këtë kontratën, dashën shërin, kjo është 100%, s'ke ka negocionet, ta e ka marë 100%.